Durrësi renditet ndërqarqet ku vitet e fundit dhuna në familje ka një huritje, dhe pse mekanizmat për këtë dukuri janë forcuar me një sër institucionesh që bashkëveprojnë me njëra tjetrën, sërish shifrat po njohin rritje. Avokati nga Durrësi, Kreshnik Poga, i cili punon çdo ditë me raste të tillë, bën një panoramë të situatës për mikrofonin e Adrianet Televizion. Familje duket të ketë marrë një shtim të rasteve në dukje, në rritje, në qytetin e Durrësit, por në qarkun e Durrësit në përgjithësi. Rastet kanë bërë kryesisht me familje me probleme ekonomike, sociale më shumë se ekonomike, me natyra të pjesëtarëve që përdorin pijet alkolike apo substanca narkotike, cila gjenerojnë në veprime dhunshme, qoftë edhe në dhunë psiqike, cila më pas vjen përshkallëzohet deri në dhunë fizike. Duke ju referuar njohjes së kësaj problematike, fal eksperiencës në këtë fushë, Poga thotë se problematikë është fakti se nuk goditen shkaqet, ndaj dhe shifrat rriten, dhe sipas tij, shkaktarët nuk janë vetëm ekonomik. Shkaqet kryesore nuk kanë të bëjnë vetëm me shkaqe ekonomike, kryesisht me problemet sociale, ato të përdorimit pijeve alkolike dhe substancave narkotike, raste në shumicë që përbën një numër të madh janë ata që kanë bëjnë me marrëdhëniet mes familjarëve të tjerë, që pastaj gjenerojnë dhunë kryesisht mes bashkëshortëve, por edhe mes pjesëtarëve të tjerë të familjes. Fakti që problemet ekonomike si papunësia ose të ardhurat e pakta gjenerojnë debate të cilat në fund përfundojnë me dhunë. Sipas avokatit, problematik është fakti se ndonë se janë bërë hapa përpara në legjislacionin shqiptar, përsa i përket kësaj dukurie ka ende problem, çka bën që rastet të denoncohen shumë vonë. Është një numër shumë i madh i rasteve që nuk denoncohen ose që denoncohen shumë vonë, duke rezultuar pastaj në raste të rralla por fatale, çfarë mund bëhet për të paksuar, për të ndaluar këtë lloj gjendje. Problemet janë thella, janë, siç thash, sociale, ekonomike, të marrëdhënieve familjare të ndërtuara prej vitesh, mënyrës se si ne në përgjithësi e përshtasim jetën tonë dhe jetesa në familje, ndërkohë që çmoj që duhet ketë masat ndërmjetme përpara atyre të urdhrave të mbrojtjes apo dënimit penal, masat ndërmjetme të cilat legjislacioni ynë për fat keq i ka shumë pak dhe jemi shumë larg legjislacioneve europiane ose atyre që po themi legjislacione më moderne që të ndalojnë këtë lloj përshkallëzimi të dhunës në familje. Por avokatin është qetësuar situata sa i përket rasteve të përsëritura, gjë e cila çon në shtimin e statistikave. Duhet bërë një dallim mes faktit nëse kemi një rritje të numrit të rasteve të dhunës në familje apo të rritjes denoncimeve të tyre. Kemi të bëjmë me raste që është denoncuar një herë dhuna në familje dhe pastaj është denoncuar 5, 6 herë, 7 herë nga i njëjti rast të dhune, cila përbën një rritje të rasteve, njësi rast familje ose personave që janë në lidhje në kuptim të ligjit, në lidhje familjare, duhet bërë dallimi prames tyre që denoncohen disa herë dhe rasteve që denoncohen për herë të parë. Rastet që denoncohen për herë të parë ka rritje, por mendoj që referohet më shumë te rastet e përsëritura kur them që kemi të bëjmë me rritjen e rasteve të dhunës në familje. Aktualisht familja shqiptare është duke kaluar një krizë për rrethanat e kohës dhe kjo ka bërë që një nga dukuritë reflektohet te dhuna në familje, kryesisht ajo me bazë gjinore.